Demokratët nuk do të njohin zgjedhjet lokale të 14 majit nëse preket vota. Sali Berisha ka bërë të ditur këtë qëndrim të shtunën gjatë një bashkëbisedimi online me qytetarët. Manipulimi i zgjedhjeve të ardhshme ka filluar masivisht dhe ne po e ndjekim. S'do të njohin kur një proces zgjedhor të bazuar në votën e vjedhur. Shqiptarët duhet ta dinë se Edi Rama me votë nuk ikë. Ndërkohë Berisha u kërkoi demokratëve, të cilët kanë mendime ndryshe nga ai, të krijojnë fraksionin e tyre. Ata antar, ata drejtues, ata deputet, të cilët kanë mendime të ndryshme, ta supozojmë nga kryetari dhe kryesia aktuale. Ata mund të krijojnë fraksionin e tyre. Por nga kjo ftesë, krye demokrati përjashtoi Bashën dhe Ali Beajin. Se Ali Basha është një peng, dhe u po të garantoj që pengjet nuk ka forcë në botë që mund t'i shpengoj. Ndaj dhe duhet të dalojmë demokratët nga pengjet. Edhe pse ende nuk është vendosur një datë, kreu i Partisë Demokratike ka parlajmëruar se do të ketë protesta kundër qeverisë Rama. Ndaj dhe përgjigja është një dhe vetëm një. Revolucion, revolucion dhe vetëm revolucion.